Këtu të dil, besimtarë ortodoks kremtojnë të dilën për para lartësimit të kryqit të ndëruar që kremtohet në datën 14 shtator. Ungjillor Joani në pjesën e ungjillit të sotëm shpjegon arsyen e vërtet se përse Perëndia dërgoi birin e tij, Zotin tonë Jezu Krisht, për të shpëtuar njeriu nga mëkati dhe vdekja. Sepse Perëndia aq e deshi botën sa dha birin e tij të vetëm lindurin që të mos humbas kushdo që t'i besojë atij, por të ketë një jetë të përjetshme. Prandaj, të krishterët i japin kaq rëndësi kryqit mbi të cilin u kryqëzua Zoti Jezu Krisht. Prandaj, dhe apostull Pavli në pjesën e apostullit të sotëm thotë se nuk mburret për tjetër gjë, veç për kryqin e Zotit tonë Jezu Krisht, me anën e së cilit bota është kryqëzuar tek unë dhe unë tek bota. Kryqi që në kohët e lashta ishte një mjet dënimi, mallkimi, poshtërimi dhe ndëshkimi. Por, që kur Zoti Krisht lau mëkatet tona, kur u kryqëzua mbi të, u kthye në një simbol lartësimi, shpërblimi, shpëtimi dhe dashurie. Gjatë kësaj jave, besimtarët e krishterë ortodoks ftohen të përjetojnë hirin e dhënës që buron nga kryqi i Zotit Krisht dhe të forcohen për të përballuar çdo sfidë dhe vështirësi.